Në momentin kur njeriu në jetën e kësaj dunjaje përballohet me ndonjë shqetësim, ka ndonjë hall ose ka ndonjë problem, është shumë normale që ai të kërkojë zgjidhjen dhe daljen nga problemi. Në të shumtën e rasteve, ne jemi dëshmitarë të asaj që shohim se shumë njerëz zgjedhin rrugën e gabuar për të dalur nga problemet me të cilat ballafaqohen. Ndërsa besimtari muslimani duhet ta ketë të qartë që zgjidhja e të gjitha problemeve dhe arritja e qetësisë shpirtërore nuk ka mundësi të arrihet në ndonjë rrugë tjetër përveçse në rregullimin e raporteve me Krijuesin e gjithësisë. Dijeni se sa më afër njeriu të jetë Allahut Dhul Xhelal, Aq më afër është qetësisë shpirtërore, rehatisë dhe lumturisë në jetën e kësaj dunjaje. Njëherë, përderisa ishte në rrugë duke ecur Ibrahim ibn Edhemi, e pa një njeri të lodhur, të mërzitur, të shqetësuar, pa as edhe një shpresë për të vazhduar më tutje në jetë. E vështroi me butësi, iu afrua afër dhe i tha, vëllau im, a më jep leje për të të bërë disa pyetje? Njeriu i lodhur nga jeta i mërzitur, i tha, po, gjithsesi. Atëherë Ibrahim ibn Edhemi e pyeti, më thuaj vëlla, a ndodh ndonjë gjë në jetën e kësaj dunjaje pa dijen dhe pa dëshirën e Allahut xhelle shanuhu? Njeriu i tha jo. Më pas Ibrahim ibn Edhemi e pyeti, më thuaj vëllau im, atë çka Allahu Dhul Xhelal e ka përcaktuar si rizk për ty, a të mungon? Njeriu iu përgjigj jo. Më pas Ibrahim ibn Edhemi i tha, më thuaj, vdekjen dhe kohën për të dalë prej kësaj dunjaje që Allahu Dhul Xhelal e ka përcaktuar për ty, a ka mundësi dikush ta vonojë dhe a ka mundësi dikush që kësaj të mos i bindet? Njeriu në halle dhe i brengosur i tha jo. Atëherë Ibrahim ibn Edhemi i tha, atëherë pse duhet të shqetësohesh? Në qoftë se njeriu e ka të qartë duke e njohur Zotin, se në këtë botë as edhe një gjë nuk ndodh pa dijen dhe dëshirën e Zotit. E ka të qartë se atë çka Zoti ia ka përcaktuar për rrisk, sikur edhe krejt dunjaja të çohen në këmbë, nuk do të kenë mundësi t'ia marrin. Dhe për çdo padrejtësi që i është bërë në jetën e kësaj dunjaje, për çdo dëm që i është shkaktuar në jetën e kësaj dunjaje, e din se ka për dalë prej kësaj dunjaje dhe çmimin e dëmit dhe padrejtësisë ka për ta marrë nesër kur do të del para Allahu Dhul Xhelal. Besoni se të gjitha këto do të jenë arsye shumë e fuqishme që njeriu komplet të ndryshojë qasjen ndaj jetës së shkurt të kësaj dunjaje.